Mirëdita edhe një herë, jemi në fshatin Pallçisht, në komunë të Bogovinës, në mbikëqyrje të punës së kryer rreth ndërtimit të rrugës lokale fshatit Pallçisht, që lidh fshatin me autostradën nacionalisht dhe që do të mundson kjo rrugë dalje në rrugën e re që do të punohet magjistralja Tetov-Gostivar, do të mund të lidhet edhe atje. Është projekt 1,7 km i gjatësisë mbi 5 metra i gjatësi dhe në vazhdon e mbikëqyrjes së punëve dhe realizimit të punëve të marra si obligim nga institucionet qeveritare, është edhe ky takim sot këtu që jemi. Paraprakisht ishim në komunë, vizituam dhe pjesën e ndërtimit të rrjetit kanalizimit në fshatin Bogovinë. Dhe normal që nga afër u informuam nga komuna, kryetari i komunës dhe këshilltarët, institucionet tjera për nevojat, projekcionet, problemet vijuese që kanë bënë me funksionimin e institucioneve lokale këtu dhe interesin dhe nevojat e qytetarëve këtu në këtë komunë.